Nbi një milion e migrant shqiptar janë shpërndar në të gjithë botën. Në ditën komptare të emigrantëve, Ministri i Punës dhe Qështjeve Sociale Kosta Barka u shprej se kras emigrantëve jashtë kufive. Qindra mira banor janë zhvendosur brenda teritorit ton duke e këtyër vëndin në kantjerë emigrantësh. Ndërse synimi i qeverisë është nëzitja e migracionit legal si dhe këthimi i trurit në Shqipëri. Politikat migratore të qeverisë shqiptare janë përkëndruar në zgjerimin e kanaleve të legale të emigrimit, luftës ndaj emigrimit klandestin dhe trafikut të qeneve të njerëzore në përmjet kanaleve të migratore, në zitjen e këthimit vullnetar dhe të incentivuar të emigrantve të sukseshëm, në zitjen dhe këthimin në Shqipërit të trurit që ka emigruar, duke sinuar aplikimin e incentivave financiare për specialistët që punojnë, arsimojnë dhe kualifikojnë në vëndet përëndimore. Numëri emigrantëve shqiptarë ka ardhur në rritje, Si pas statistikave, flukset e migratore shqiptare janë 5 dheri në 6 herë më të larta se ato të vendeve në zhvillim.